Andi, nga vizita dhe takimet e kryera deri tani, cilën do veçoje më tepër? Atëherë, për sa u përket vizitave, për të veçuar, mendoj se është vizita që kemi bërë në Bundestag, dhe po ashtu një rëndësi të veçantë për mua kishte edhe vizita në Ministrinë e Ekonomisë, duke si pasojë diskutimeve që në dhëmatje më pëlqeu shumë fakti që një nga drejtorët e institucioneve më të larta gjermane kishte një interes shumë të veçantë për sa i përket integrimit të Shqipërisë në BE dhe na dha shumë këshilla të cilat ne mund të implementojmë në rinin shqiptar.